Ka ndruar jetë shkrimtari serb Dobriqa Qosic, a ishte dhe president Jugoslavis së mbetur për një vit në fillim të nëndjetës, i njërë për disa si disident kundër Josip Broz Titos, a ishte për krasi Aleksandr Rankovicit, ministri që njëjë për represionin dhe shqiptarve. Qosic ka qenë akademik dhe njëtë si baba i kombit serb, thuet se ka formuar partit nacionaliste edhe në Bosnje e Kroaci. Si akademik dhe shkrimtar ka qenë një nga njerëzit që ka hartuar shpesh i detë dhe ka patur polemika me shumë njërës. Qosic që ka qëtë shqiptarët si barë e Balkanit nërka qëtë u shqiptarët me i det për Serbin e madhe dhe ka folur se si pjesë të Kroacisë dhe Bosnis duri këte e në Serbisë. Me gjitha të vetëm pak javë më parë në revistën e djelnik në moshën 93 vjeqare, a i tha se Kosova është e humbur dhe apelon në generatet e reja që të mosargjojnë energji pasi këtë qështje ka zidur historia për kundur i të tyre. Kshiltari heshtur për shumë njerës, që osi shtuet se fliste me liderët e krimit dhe disa video me biseda me të akuzurit në hak kanë qerkuluar në internet.